filluar konviktet janë mbushur plot, vetëm dy vajza po ende në rrugëve të Tiranës të kërkim të një banese. Në fakt, ato unë ta kishin gjetur me kohë, por insistojnë dhe këmbgulin që të qëndrojnë në shtëpinë e një tironësi të vjetër, siç është Ramadan Kafsha. O bë, Amadani, mos bërë kushikat e mija me qera. Kësh kulmi! Për zoti! Amadano! Dil, Amadano! E po bol bre thirë, qarë kini dhe juve këshu të shi? Tiransit zdi gjojnë njërë sa të grindër që jini, bo, bo, që a gjeti? Me kushika! Ami së shina! Ami e zëtë vjeqë! Vinë nga shtetë i bukën pa tosit, Andra ima është të ma shpime që la shpime e Ramadan Kafshës. Am të nga fili, am 150 cm. Vinë nga qyteti mrekullueshëm i pa tosit, Andra ime të zekoj Amadanit, kush është burri këtu? Amadano, të nga burri! Si e kishe prasi, mëlaga, qërë e kishe tina? A më të në, e quen të ndovilate! Më falë, po është veron të kjo, nuk o bulevardi patosit me naboti së të filin latë këtu, mure dhe për të këtë të fanë bje. A vash, bre, këtës të ndovilo? Që kjo veron të nuk i njefja bon gjitën e bje, pra ne... A më të në, mos më cujtë më mëlaga, e ka me mi të ndovilun! Ko më bënd dy qërë këtu më jam, trandafil tine, më falë se si në mësun e tironësit me vonë emra lullesh pra ne burave. Amadano, amë qëmi ndi njua, Amadano, unë ukta pisa shkallën me kushti që të meje kushikat me qera, Amadano. E qërë për më veke kushtet i më në fje? Po kur më prishën mu laminatin ato 7 metero, metri, 4 orë, pëse se përgujte në bon parti uj qërosha jo? Amadano, bëm pati shkuma në, ishe pati shkuma jo. Pati shkuma, pati shkuma, kush më përgujti mu atë, përgujti ti, apë ti, ha? Po ju pritë më dafil ka s'kishte e rdhur në Tiranë, kush më përgujti dhe ti? O, ishte gëngje atë, nështë ju po të më dafil, ha, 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 pa, pa. Amadano, a je burti, Amadano? Një falë si qekja? A je burti, Amadano? Më më thua? Nështi si i gjithi apo e do me vejnë e burnin të eme? Amadano, am shteti unë do? E qërë se që kështetë të tina? Piti qik! O, kushurit këtë do në zinë, që në gjithi të ashi? O, jo, me kushurike, jo, nuk zinë të të fili. A i, se kur ishte i vogë lërini kocët e lagjës. Amadano, am shteti, e diqat bëj, Amadano, e diqat... I mu qërë dëmë bërë. Piti qik, piti qik, Amadano, piti qik. O, flasim si dy burra, Amadano. Valaj, vetën ti me burrem të papo, teatri kusho. A me kushirika të për ndere gjithë që derve kushirika, Amadano, u këta pisha shkallën, Amadano. Nuk të prishi. U këta pisha. Pa mirë më jadu, ne i plëconi ju kushtet e zemë se i mora në këta. Futu një për këta të të të. Ka dalë, ka dalë, e zemë, të është fakt krymë direkte, dhe i boni ju kushtet e me? Gjitha, Amadano, një nga një, u të u bë. Zene, ti do ish mene? Po ju pritë që gjiru, Amadano. Vetëm në të dyra. A, vetëm juve, e pra thasë, që ne që dojnë e kjoj nusja lalës menjë, s'ka mundësi. Digjo, ne do t'i pranojme të tëra kushtet qartë të thuash. Majer. Orare do pranojme, po të duash ti edhe limojnë të t'im ledhim neve, edhe mandarin ka qartë të thuash ti. Edhe unë si Niko Qire që jam... Qare e tina? Niko Qire prej kjoj që bre. Po, po, që remë Niko Qire, po, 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 hajë. Do t'i fshiti gjitha gjithet që bjen për dhe. Po, ti me qire do bësh. U, Amadano, të vendojnë se e femrat. Po, nuk t'i grovis dhe plume, pa puna t'u ulim t'i grovis që të bëj. Edhe unë.
Mirza për shembull, se të mos harxosh ti Koran. Po pse me kush ka thonë ish dushën ti se pa çoke Koran me? Unë kam masë se Koran ti mrin. Po pyesun për dush. Unë kam katër linja të lidh me aty, po pyes kamon. Sa linja Koran ti kishe ti, Amadano? Pse ti na? Për çfarë po mpyet? Amadano. Po. Ky mishi rilindjes ka thonë vetëm po e mendove të vjedhësh energji për 6 muaj burg. Të shi, 4 linja, Amadano. Nga 50 burg se cila, bë logarin vetë, saja, Amadano. Për shembull, të vinë këto kushikat këtu bënda, apo të veçti atje bënda, Amadano. A me qërtë bëjtë nështë, ti mërë? Ja. O, ngra, po darda ka bishtin ma, pa? E... Foto një mërënë. Foto një mërënë, kushikë! Si, Amadano, qa kushtës kështë ti përshemë? Shem qëra kushtës ka mune, vreja ta aty. Ajo kunja ti nuk ka qenë hala o ka përsh, nuk parkoj do të bicikletën, ma erdha i notë mëse vijen në rastit do ngleshit të dy mërja. Në shtim, ata ma përsh. Pise! Halal! Një avli, as ka qenë më ka vinë këto, mi që erdhe këtu për në punë e një qita të avli e zdu një rogitë në farë. Pise! Halal, në shti do e merë një vesh kërshore Amadon kafsha, që unë i gjajës. U këta pishë, mos këtë. Sheme! Pise! Tragotë për mu, ajde, meni, ajde. Mirë. Atë thash, mos u marto, mos e merë grun ka rethet, na përqaoj, thash, metër, nuk folim kine 20 vjetë, aty, në shti qërë e deshë, di? Amadano, ka dhe unë i halë të vogël, fare, ma Amadano. Ma thuj në shti shpejt. Dua të bënë të ansë, Amadano. Më falë për kësë që ka halë i vogël. Kjo tragedi. Amadano... Qërë të bërë të tiransë? Tiransë, si të bëjmë tiransën? O të bërë të tiransë ti me ja, e... Amadano... Një bo këtë qeshmen! Me të thith, me di me thith! Ta thith, Amadano! Ka dalë se po ty në bregët mythë, e se zesë... Amadano, Amadano!